Gjykata e apelit të krimeve të rënda ndryshoi masën e sigurisë përish zëvendës drejtorin e burgjeve, Ilias Labi. Nga masa e arrestit me burg, Labi të caktua ajo e arrestit shtëpiak, vendimi u mor pas kërkesës së prokurorisë, e cila nga ana e saj kërkoi lirimin e ish zëvendës drejtorit dhe caktimin e masës detyrim paraqitje. Labi u arrestua disa muaj më parë dhe akuzohet për korrupsion. Ish drejtuesi i burgjeve u vu në pranga pas dyshimeve për abuzime me tenderin e ushqimeve. Për të njëjtën ndosje, pak kohë më parë u arrestua edhe Artur Zoto, ish drejtori i përgjithshëm i burgjeve.